Cilë është tradita? Tradita jonë në përgjithësi janë, kur themi diku, besoj që tradicionale kemi fasulet, tradicionale kemi tavat, tradicionale kemi gatimet e tenxhereve në përgjithësi. Otomanet ardhën, por kemi bërë tradicionale, kemi futur atë temperamentin tonë. Por një filetoviçe bërë në plak guri nuk mund të quhet tradicionale, se nëse kemi ngrënë kur tradicionalisht. Apo jo? A që ti më flak kështu? Janë ca gjëra si vetë okay, ka një sens e kupton, por në një menu, të cilën në një agroturizëm të përbëhet nga 25 pjata, ti nuk mund të djesh një pastashu, nuk mund të djesh një milfej, nuk mund të djesh një tiramisu, se tiramisu, milfej dhe pastashu ne kemi pas traditën tonë. Po arvisit mund të djesh mi sheqer pare, mund të djesh një kek, se ti një fjalë. Ora, është gabim sikur në vetë pasaj bukës që vjen në petancë në fillim fare atë bukës që fik derën. Ke parasysh? Me ato djathra të shu, me ato ullinë të bërë bukur. Me bishtat e qepës. E, bishtat e qepës. Është normali si ku të vinjë papare? Absolutisht jo, por koncepti i papares dhe qëtë cilën me bukën ndoshta klienti nuk ofendohet. Me dojnë që është tradita jonë. Biznesi nuk dojnë që ta ngopi klientin. Bukën e do ta ketë okej, ta ketë pjesë përmbushse dhe dominante, sigurisht, po kryesori është tjetë e mirë. Po kur shkon në agroturizëm, merr bukë me feta, të cilat mund ta blesh nga çdo supermarket, në çdo tep Tiranës, Durrësit, Lezhës, siç po flasim Korçës, Shkodrës, e hum sensin. Domethënë, një agroturizëm në Shkodër, un besoj sa më afër Bunës ose sa më afër këtij krapi. Dhe nuk është gjë keqe këtë agroturizëm buz Bunës. Është krapi, është krapi. Është. Por i bër si ç'duhet, domethënë duhet të jetë më atë. Po petullat të fshira. Petullat e fshira, pjesa Korçës e Pogradecës, Ersekës besoj nuk mund të jetë në Shkodër. Nuk ka pas Shkodër apo? Në Librazh. Në Shkodër. Po edhe Librazh ka. Ka. Po. Petullat të fshira. Po. Po kanë Tiranë. Po them. Kanë Tiranë. Po them. Kanë Tiranë sa duash. Por në agroturizëm në qendër të Tiranës nuk mund të bësh. Agroturizmi ka konceptualisht jetë në fshatra në periferi, apo jo? Po mi jam dakord. Pyetja është se ke plot restorante tradicionale në Shqipëri, cilë mund të jamë ta paramet tradicionale shqiptar. Po ku ndryshojmë më si një lloj? Eksakt, pas sepse po themi që diçka tradicionale duhet të shkojë aty ku bëhet, në mëmësinë vet. Mëmësinë kanë gjithmonë tradit zonjat. Tradicionalisht zonjat si gatuajnë në përshpia dhe ajo është një recetë e cila përcillet nga brezin në brez. Evolon, spikat, por nuk degeneron. Degenerimi është, në thonjë zarë, është gjithmonë kur fut brenda aditiv, konservant, i bën të paragatshme dhe cilat e humin sensin dhe shijen. Apo mos ndoshta është tjetra që më shkon mendja mua. Çi do thot? Thot ai që bën agroturizëm. Më plasi mua për ju. Unë kam hall kapën turist. Eksakt. Kjo është pjesa. Pakutëria e bën agroturizmin e çon në një fazë të cilën e bën më shumë komerciale sesa për zbulim dhe tradicionalizim. Shkon dhe kryeministri nxjerr sa foto i bën reklamën e tjerë. Je mirë, në rregull. Sa ata punkaj. Dhe pastaj thotë unë jam. Kjo shitet në përgjithësi, u bë disa vite shitet si objekt suksesi, si qasje. Zhvillimi kulinaris ose zhvillimi i agroturizmit edhe përgjithësi i turizmit ka të bëjë me një fazë shumë të rëndësishme e cila është mungesa e resurseve njerëzore, ëh. Është një fazë e mungesës ideve. Jo vetëm ideve, po edhe duarve të punës. Sepse idetë i japin njerëzit janë shumë të cilët duan tikin ose po shmangen. Dhe makuteria ose dyndja e njerëzve, çdo dhe tuaj që vin, i bëjnë që të jenë me gjëra prokat, të gatshme, i jepin, mbarojnë punë, marrin ato lekët në fund ditës edhe se ngel në atë që quhet moral të shitjes gjërave, nuk para llogarisin shumë. E qartë, ti e di që në një prej këtyre agroturizmeve në jashtë Tiranës bëhet sushi. E di këtë? Sushi? Po. A këtë mësoj? Jam në kaluar. Provova vetë. Sushi. Po. Si domethënë e hoqim ja prakun. E hoqim ja prakun, edhe po bëjmë sushi. Domethënë nuk e mbështjellim me gjethe rushi, po e bëjmë sushi të mbështjellë me alga. Po pyetja është si e do? Si e do? E do të pjekur, të papjekur, ha? Pra, domethënë, është pak i bim sa këmbane me idenë që jemi mirë sot. Sot jemi mirë. Po mas pak kohe kam përshtypjen që do vëlet edhe kjo histori. E di pse do, unë besoj që ndodh kjo gjë.